Një ngjarje rëndë u shënua paraditën e kësaj të njëjtë në Dukagjin të Shkodrës kur Lekë Ballza ka qëlluar me armë zjarri në drejtim të vëllait të Kond Ballza dhe kunatës Drande Ballza. Sipas policisë, ngjarja ndodhi rreth orës 11:40 në lagjin Mushaj të fshatit Ndërlysë. Si autor të dyshuar të ngjarjes, policia shpalli në kërkim Lekë Ballzën 50 vjeçar. Ndërkohë që ende nuk dihen motivet e ngjarjes së rëndë, por banorët e fshatit i kanë pohuar policisë se ai njihet si person me probleme të shëndetit mendor. Nga veprimet e para hetimore në lidhje me ngjarjen ndryshohet se shkak për krimin mund të jetë bërë një konflikt për motive të dobta brenda familjes. Në këtë foto shihet i plagosur i Kond Ballza pak pasi është dhënë ndihma e parë mjekësore në vendin ku ka ndodhur krimi, përpara se të transportohej për në spital. Pas marrjes së informacionit mbi ngjarjen, policia është nisur në drejtim të zonës, por për shkak të terrenit të thyer, i është dashur të lëvizë me helikopter, ndërkaq gjithë plagosurit kanë marrë plag në këmbë dhe në trup, ndërsa më pas u transportuan njëri pas tjetrit me helikopter në spitalin e traumës në kryeqytet. Fillimisht mbriti në spital gruaja Drande Ballza, e cila ka pasur një plag në kofsh pranë legenit, ndërsa mjekët po ekzaminojnë për probleme të tjera shëndetësore. Më pas mbriti në spital dhe bashkëshorti Kond Ballza, i cili kishte një plag në kofsh. Të dy të plagosurit sipas mjekëve dukej se ishin jashtë rrezikut për jetën, ndërsa dukeshin të ndërgjeshëm. Se i përket vendodhjes së mundshme të autorit të dyshuar të krimit, policia tha se ende po vijon kërkimi i tij, ndërsa po kryen dhe veprimet e tjera për zbardhur ngjarjen e rëndë.